Ministri i ri probleme të njëjta me përmbaruesit. Shoqatat që merren me punën e përmbaruesve përsëri u mblodhën para Ministrisë së Drejtësisë. Kërkesat i kanë të njëjta, kërkojnë që me ligj të rregullohet që përmbaruesit të jenë pjesë e pushtetit të gjyqësorit dhe puna e tyre dhe e noterëve të mbikëqyret nga ana e Ministrisë së Drejtësisë. Izvršitelji të bidat del od sudska të vlast, odnosno të bidat državni zhbednici, kako što bea do 2006 godine. Poto, formiranje odnosno podobar nadzor na работата на извршителите и нотарите од страна на Министерството за правда, бараме измена во законот за платен промет да не смеат извршителите да блокираат трансакцијска сметка, односно да се извади тој дел каде што тие можат според законот за платен промет да блокираат сметка и последно каматата, затезната камата, она нели затезна камата што знаеме колкава е, да се намали во Многу големо, значи се намали доволно. Марија Ненов нга но пасаран, сон се për 10 vite po zvarritet probleme me faturat për ngrohje dhe asnjë qeveri nuk po e zgjidh çështjen. Kërkojnë shkarkimin e gjykatësve të apelit dhe gjykatës civile për shkak se siç thon, janë të lidhur në rrjet me përmbaruesit. Значи бараме одземање на лиценци на 16 нотари на територија на град Скопје, кои што работеле незаконски во овој случај. Бараме разрешување на преку 40 судии од Граѓански суд Скопје, кои што работеле незаконски и чии пресуди се косат со пресудата од Страсбург. Заради нивно спасување беа променети и закони во Република Македонија. Нга шоќата тон се бъдат фјал për скем фитим пруруse në të cilat të borgjët e qytetareve sa joan dhe janë jo reale. Paralajmëron protesta nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh nga ana e Ministrisë së Drejtësisë.